Dhuna në familje vazhdon të jetë një dukurite përshqetësuese në shoqërinë shqiptare, dhe Durrësi është një nga qarqet që ka regjistruar raste në rritje nga viti në vit. Bashkia e Durrësit ka bërë me dije se të martën ka zhvilluar mbledhjen e rallës së komunitetit drejtues të mekanizmit të koordinimit të referimit për rastet e dhunës në familje dhe dhunës me bazë gjinore. Gjatë kësaj mbledhje, mësohet se është rinënshkruar marrëveshja për vijimin e punës së mekanizmit në bazë të vendimit të Këshillit të Ministrave 327 të vitit 2021 me 15 aktorë dhe janë miratuar protokollet e punës. Bashkia nga ana e saj mësohet se është angazhuar në fuqizimin e mëtejshëm të mekanizmit, fuqizimin e shërbimit social për çdo njësi administrativ, buxhetimin e shërbimeve të nevojshme, ngritjen e kapaciteteve të profesionistëve. Përgjatë mbledhjes u prezantuan dhe arritjet dhe sfidat për periudhën janar-qershor 2024 në menaxhimin e rasteve të dhunës në familje. Rritjen e rasteve të dhunës në familje në qarkun e Durrësit e tregojnë dhe denoncimet që mbrin në policinë e këtij qarku, që janë gati çdo ditë.